Shmuel të kjetë para e se rushdi vetëm për muslimonë. Zbesoj. Para e s'ka për njerëzit e mirë. Se kje muslimonë që është maj keq, se I keqi. A tjetë. Them dhe e kam edhe kam obligim ta tham ndonjëherë e shpjegon islamin sipas filozofisë së tij dhe kret hoxhallart I nxjerr se ata nuk e kanë ditë me shpjeguar islamin ndonjëherë islamin e shpjegon në formë të prallës e ndonjëherë edhe tallët me disa simbole fetare saqë e fundit dhe kjo ke kapaki dhe kjo ke ajo më e keqja sa që e tregon se gjennetin që e ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala nuk është gjennet që do të hynë vetëm muslimant po, a kështu qenë ka islamja a na se pas mi marrë vesh dhe se pas mi ditë se qëkara është islamja a na nuk e kemi ditë se qka, për kanë është gjenneti dhe për kanë është gjehenemi dhe tashtë kam betë ty në që kjo qështje në dorën tane se kretë pun t'i kinë zirë në Terezi dhe tashtë kam betë qështja e hoxhallikit dhe po ta vëndojmë një kapuç në kryën tane dhe po të nderojmë do një ditë këtu t'na vesh dhe t'na kalzojsh ders o nderuar ti je I thirur për diçka tjetër o nderuar ti duesh me dhonë logari për krizën politike o nderuar ti duesh me dhonë logari për krizën ekonomike o nderuar ti duesh me dhonë logari për problemet e pas gjedhura me vite të tëra të vendit dhe popullit ton jo me në dhonë fetfa ka kush jetë fetfa jo me në tregu se qka është islami ka kush me tregu se qka është islami jo me në tregu se qka është ura e siratit se ti nuk e din se qka është ura e siratit jo me në tregu se kush do të hynë gjennet edhe kush do të hynë gjehenem dhe me këtë ti e tregove se qka jeti dhe me këtë ti e tregove se qka din ti pre islamit dhe me këtë ti e tregove se qka din ti se qka është emaneti me këtë ti e tregove se qka është bez